Deputeti i Partisë Demokratike Bars Spahia në një komunikat për mediat u shprej bindur se qytetarët Shkodran, por jo vetëm, do të jenë pjesëmarrës në protestën e 16 shkurtit përpara kryeministrisë. Jam i bindur që Shkodra do të jetë padyshim në ballë të kësaj proteste, do të zënë vendin kryesor, ashtu siç i takon, ashtu siç i ka bërë gjithmonë. Kundra papërgjegjshmërisë, kundra krimit të organizuar në pushtet, kundra varfërisë ekstreme, kundra futjes dorës në xhep të ndaj qytetarëve shqiptar nga kjo bandë kriminale që sot drejton vendin, për t'i rikthyer një herë mirë shpresën e humbur. Po ashtu, deputeti Spahia i bëri edhe një thirrje të gjithëve që të bashkohen protestës dhe jo vetëm demokrat, por edhe socialist. Unë dëshiroj të bëj thirrje me këtë rast çdo qytetari, jo vetëm demokratëve të Shkodrës, jo vetëm qytetarëve të thjeshtë, por tashmë edhe socialistëve të ndershëm, të cilët nuk i lidh asgjë me këtë bandë kriminale që sot drejton Partinë Socialiste dhe qeverinë shqiptare me emrin Rilindje, na bashkohet për të zhduk një orë më parë nga zyrat e uzurpuara me parat e drogës. Pas deklaratës së policisë ku thuhej se në protest do të jenë persona me precedent penal dhe synojnë destabilitetin e vendit, deputeti Bars Spahia dha këtë përgjigje. Kjo është një tentativë e rëndom tashmë e dëshpëruar nga qeveria dhe strukturat e saj për të tentuar të intimidojnë dhe të tremin pjesëmarrësit në protestën e datës 16 shkurt. Është komplet e dështuar, nuk ka absolutisht asnjë arsye për të trem qytetarët shqiptar për të marrë pjesë në atë protestë. Përkundrazi, ka 1 milion arsye për të dhënë fund modeleve të tilla të shëmtuara, të cilat kërkojnë të intimidojnë, të kërcnojnë qytetarët e lirë. Opozita e bashkuar me datën 16 shkurt, ditën e shtun, ka thirrur në protestë qytetarët shqiptar kundër qeverisë Rama. Protestës së 16 shkurtit, opozita e ka paraprirë me tubime në të gjitha qytetet. Ndërkohë, policia e shtetit informon gjithashtu se do të kryejë kontrole intensive të mjeteve në disa akse kryesore, me qëllim që të parandalojë përfshirjen e personave me rekorde dhe precedent penal në protestën e 16 shkurtit.